Dhe edhe te edhe për Seresa dhe unë, Rubikoni ishte mundësi e madhe për me komuniku me publikun, sepse kishte shikueshmëri të jashtëzakonshme. Edhe një kohë gjatë tashmë vonë dolën rrjetet sociale, po në atë kohë ishte tuja drejtarja e vetme për komunikim masiv në Kosovë, edhe ne kemi shfrytzuar mundësinë përmes Rubikonit me prezantu ato idetë, qëllimet që lati kishim. Sektori ushtërisë është sektor i ndihshëm gjithmonë, edhe duhet të jetë me saksinë më të madhe, edhe kur komunikon, duhet me ditë apele, ndonë dikon, ishte ideja që në rrasë ne i kryojmë ushtëri, mësë jemi ka kryojmë ushtëri që i rezikon dikon, qoftë komunitetin e mranqëm, qoftë mësë është kërsnus për rajonin, me krejtë mëjme thonë bindin të plotë që për shtyllave kryesore të sigurisë Kosovës, në më thonë ka qenë edhe vetë Rubikoni i këtë vesë në atë ku. Edhe ato që ka janë shpalosë para opinionit publik, po edhe mirë kuptimi në rrasët caktumë për përmbajtjen e temave cilat ne kemë rezistu mos me qitë në publik për shkak të ndjeshmërisë. Pra ishte fjala për armatimin, ishte fjala për trajnimet, ishte fjala për ekspertizën, ishte fjala për përkrajen që jepshin shtetet e NATO-s, salat Kosovës, për ekspertizën e mrenshme që kishin në dashke me konë shumë i kujdeshëm. Se me një qëndrim publik, mund është me i thyjë raportet qa shumë sa që domi shkon direkt në trupa tana, masaksisht në ushtëri. Edhe është të vërtet që në Rubikonin e fundit, para se me kryu ushtëria, unë e kumë paralajmru që qashtje ditve kryimi ushtëris. E di që edhe në atë kohë kumë pas refuzime, kumë pas kundështime, dhe i rani edhe në vendime,